Që kur kam qenë i vogël, kam pas pasion muzikën. Mhm. Pastaj ka ardhur domethënë kur kam qenë në shkollë, ka nisur domethënë me këto partit që bëjmë me shkollën. Kam ndjerë DJ. Më mrapa pastaj kam marrë një shok. Kam marrë që kam mësuar domethënë si të përdorishin pajisjet në shkollë, si se dinjë më shumë domethënë. Vinim bëjmë muzikë, po jo siç Po. luajmë tani. Mrapa di shokët domethënë kam mësuar, kam filluar që kam mësuar gjitha pajisjet. Edhe deri tani ku jemi këtu. Do të thënë e ke nisur fillimisht me këto aktivitete që bën në për zona të ndryshme, në për Po. raste të ndryshme, mbledhje me grupe miq apo të Çka ka qenë afërmish. domethënë po më shumë me këto të shkollave, pastaj duke ardhur kur shkish domethënë që DJ ishte i fturi, vija mrapa, thosha mand mirë dhe mua, u thon. Si organizon ti jetën tënde, duke qenë se ju flini ditën dhe jeni zgjuar natën? Si është një jetë e përditshme e një DJ si ty? Një jetë e përditshme. Nuk ishte ka ne ndryshim shumë si tjerë, Po pa kur thjesht zgjohesh ishte në pak. mëngjes, për shembull? Kur zgjohesh në mëngjes je kështu. Je Je sikur siguria të akoma karan. në diskon, e kupton? Po. Ish pak e vështirë se ti je gjithmonë domethënë kish gjithmonë për na domethënë me muzikë. Ish goxha e vështirë për mua flasi DJ. Se ndikon shumë te pjesa e dëgjimit. Biles ka pas raste që ka qenë volumi shumë i lartë, ka qenë të ditë me një vesh të pipa Oh, akoma, e do të kupton? thënë janë edhe këto problematikat. Po, normale, po, shumica e njerëzve mendojnë se ke kufjet dhe të mbrojnë, domethënë nga po, thjesht e kufjet të mbrojnë asgjë. Çfarë duhet të ketë një DJ që të jetë i mirë, pra të jetë profesionist? Një DJ që tjetë i mirë, e para duhet tjetë do me të të ndihë muzika, se pas e ndihë vaj muzika nuk mund t'i bëj njerëzi do me thënë për vete, me pak fjallë duhet tjetë njishë muzika. Sa e vështirë është të jesh një DJ? E vështirë, nuk mund të them që është, përderisa një punë e ke me pasion, nuk më duket shumë e vështirë. Flas për vete. Çfarë ke bërë ti? Domethënë ke kryer studime për këtë? Kur i ke bler këto, janë këto aparaturat e para, pajisje, Me të thënë gjëra? drejtën, unë kam mësuar çdo gjë vetë, kupton? Kam pyetur domethënë atyre që janë më të më dhënë se unë që din. Plus në YouTube që kam hapur domethënë kam parë gjëra si funksionojnë, pastaj shpjegje jo për çfarë bën kjo butoni këtu, për çfarë ishte kjo këtu, e kupton? Dhe duke ardhur duke mësuar. Pra i ke mësuar të gjitha Po, vetë, edhe nga vetë. kurish, edhe nga Nga kur dëshira. ishte vetë. Shumë interesante në fakt. Pra, kur vërtet një njeri e ka pasion diçka, Nuk, gjithmonë e po. gjen një zgjidhje. Asgjë s'ishte pa mundur. Po, flasim për shqiptarët, ne dim që ne shqiptarët e kemi këtë shpirtin e festës, duam të argëtojmë dhe shumë mirë bëmë fundja dhe ndihemi mirë sa herë që fundja, në çdo fundjavë lokalet mbushen plot, kemi të rinj që pinë, kërcejnë. A e duan shqiptarët një muzikë të mirë apo ju pëlqen vetëm ajo tradicionalja? Tani, muzeja komerciale që i preferohet më shumë të rinjë, dhe më që i shkohet e fundi që i shtrend, po edhe tradicionalia nuk ngjelet pas. Pasi shqiptarët e kanë një gjak tradicionale. E kanë, po. Pra ti po thua që këto popullore aty nuk rezistojnë dot pasaj. Po, aty ish shpirti atmosferës. Po, fillime njës gjithmonë muzika komerciale, house, muzika latine. Aty ku thonë DJ Lori do jetë në filan vend edhe vetëm nga preferenca që kanë për Po, ty. aty ish kënaqësia më e madhe kur i bën njerëzit, domethënë që kërcejnë, i bën që ndihen mirë. Po, të shkruajnë në Aty rritet duhet. e tua sociale që të pyesin ku do jesh këtë fundjavë. Po shoqëria më shumë. Pa ata që s'njoh më pyesin që ku je sonde, ku si je sonde. Vitet e fundit domethënë ka filluar shumë që frekuentohen ato klubet e natës. Jo se s'ka qenë, po domethënë ka filluar të zhvillohen më shumë. Plus edhe nesi DJ domethënë se sado që tjetë këngëtari i ftuar nuk kishte e bën domethënë punës si DJ, se këngëtari do vi gjysmë orë 40 minuta maksimumi, kurse DJ i shpirti atmosferës në bakë fjallë, se i ka të gjitha rrimat muzikore që i ndonë dhe më të qa rrimat muzikore i pëlqin njerëzit, DJ i ka të gjitha, e këta. Po hip hopin e preferojnë të rinë shqiptar? Hip hop, R&B, rap. Pa, kjo shumë. Pak, Flasë për aty ku luj unë. Të rinë të sotëm, janë të muzikat komerciale, që janë noisy, stresi, e këta. I dua, no? Pa.
e këto të fundit. Po, në dhe në sigurisht... Nuk ishte se janë si më para, për shumëll, që jajnë hip-hop. Për shumë muzikat latine, si ishte para, i njef shumë njëri muzikat afro. Cili është DJ-ut i preferuar? Do më thënë që ndjek, ndoshta shembullin e ti dhe... Shumë, po... Që, ato që ke pik të domë, po... Qem DJ Snake. DJ Snake. Po, na trego pak, do më thënë, përse është i preferuar jut, çfarë bën ai ndryshe nga të tjerët? Ndryshe. Ta thash, çdo DJ ka atë stilin e vet, po pëlqen se ky është e gjitha rrymat e auton, muzika komerciale plus që bashkëpunime me shumëtar. Të kam kështu si më pa. Më të preferuar. Sa thash, gjithë DJ-t kanë atë, domethënë, njëri mbahet për një teknikë tjetër, e kupton. Ka shumë domethënë çdo DJ ka edhe të vetën. Çfarë ke vënë, do më tregosh një histori kur ti ke qenë duke luajtur muzikë në një klub të caktuar, edhe të ka bërë përshtypje, një ngjarje që mund të ketë ndodhur, domethënë teksa ti po luaje muzikë të rinj shqiptar kryesisht. Ja, një rast i freskët, kam qenë para një muaji, kam qenë në një lokal, spethem shumë emra. Jo, i pa emra se është një bjerë reklam pasaj. Ka qenë atmosfera në kulët muzika house. Mhm. Ka narrët. Njerëz mrapa, vendos tallava, vendos këtë, jo po vera këtë se kërcein të hiq njëri nga bluzja këtë, kap njëri andej, njëri du këtë, njëri du atë. Po pive pak, po e ka pëton, fillojnë pastaj që jo, njëri dua këtë, njëri dua atë, unë pesdisë muzika, njëri thot ve Klevio, njëri thot ve Noizi, njëri thot ve Talava. O, zot, sigurisht që ti pesdisësh pak sepse edhe ti ke atë programin tënd që pesdisësh, po e humb komplet esencën e orientimit, kupton? Se kur je fokusuar, domethënë te pse unë ecim me program, domethënë i bëj pesdisën gati, i shpij para se vetëm me vend. Çfarë këshille do ju jepje ti të rinjve që duan të bëhen DJ? Pra, për t'ju thonë që shiko, kjo punë nuk është e lehtë, ama nëse ti ke pasion, ka ato kënaqësitë veta. Çdo gjë që kemë pasion, unë i them të rinjve, domethënë që kushdo që ka pasion që të bëhet DJ, të punoj fort se me punë çdo gjë arrihet. Po. Edhe mos të gjin dorën në ndërrat e tyre për të bërë DJ-s. Është paksuar numri i të rinjve në Shqipëri apo nuk e vëre, domethënë këtë lloj situate? Paksuar s'mund ta them, se edhe plus që 1% shumë e madhe rinis ka ikë emigruar jashtë. Po prap nuk mbushën klubet, gjithë klubet e Tiranës më e ke full. Plot, ë? Plot. Cilat mosha janë ato që vinë, frekuentojnë më shumë? Nga jo që mund të kesh parti, nga përshtypjet e tua. 18 deri 30. 18 deri 30. Po mosha pjesa tjetër, pse mendon ti që nuk është se e frekuentojnë shumë? Ka të bëj fakti që mosha ndikon shumë, se jashtë për shembull kemi 40-50 vjeç nuk e kanë problem fare. Po ka edhe këtu domethënë 40-40 ca, po pak jo shumë, po pjesa më e madhe janë 18 deri 30 tash. Pastaj ka edhe vend, domthonë, varet kë preferojnë të ça lokali që duhet dalë, e kupton? Po. Sa më shpejt të lozim jashtë vendit. Pra jashtë kufive të Shqipërisë. Çfarë mendon për DJ-t në Shqipëri dhe a ka ndonjë në gjykimin tënd që më shumë ka emrin sepse është bërë i njohur si personazh sesa në të vërtetë është i aftë? Pa përmendur emra, se nuk dua më konflikte debate, por në gjykimin tënd, më thënë, ka vërtet DJ që ndoshta nuk e meriton ta kenë atë famën aq të madhe, kur ti e shikon e analizon punën, muzikën që ata luajnë. Ka shumë DJ që kanë hyrë drejt, ca e meritojnë, ca se meritojnë, do punojnë edhe ta se nuk kemi ne asë kush i gjykojnë, temi shkojnë se t'i s'di, e kuptonë. Po, ka shumë DJ që se meritojnë famën që kanë marrë. Bakshishi më i madh që i kanë lënë DJ Lori, pse ndodh që ty të sillin bakshishe nëse ti i përshëndet me një këngë? Patjetër. E cila ka qenë, na e trego këtë, se shumë i serioz po i. Më madh ka qenë, kam qenë për vitri, ka 750 lekë. 750, po për çfarë arsye? Çfarë ndodhi? Po thjesht po i vjen muzika se
rrinë në Anglitë qëmëta dhe plebejnë ca përshëndetje. Aaa, qëmët me target verda. Jo nga i tek persona, kupton, në bashkë gjitha. Ishin disa? Po. Po, edhe si ndodhin e trego pak si histori këtë. Po, me të ndrejtën ishin edhe këngëtarë, si isha vetëm unë, do më thënë, i fëturi ishin edhe këngëtarë, të mbaru unë këngëtarë, se këngëtarë ja që ka atët vetën, maksimum një orë. Filloha nuk me mëndë se qa muzika ka vendur një greke, edhe ka arsë njerë i do mund, ka arsë veti ka jetë lejtë dhe këton, pasaj fillon të gjithë jo më përshëndet filanin në angdi me këtë këngën, një tjetër, bëj përshëndetje për këtë, e fillon përshëndetje dhe arreshtë, pasaj këpëton? Besoj me muzikë popullore. Po, po, popullore, ma tjetër. Ja, 750.000 lekë për disa këngë, po, që nge knaqër atë na. Po, si ka të dhe qikë sedra që duhet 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 du